Ka troje ku historia nuk shkruhet vetëm në libra, por në gurë, në male dhe në kujtesën e njerëzve. Më 15 korrik, Pulti nderon 111 vjetorin e luftës së Planit kundër pushtuesit serbo-malazez. E në të njëjtën ditë, Pulti hap zemrën për të festuar jetën, traditat, trashëgiminë kulturore, natyrën mahnitëse dhe produktet autentike të kësaj treve në festën e Qereshit 2026. Një festë që bashkon historinë me të ardhmen, krenarinë me mikpritjen, kujtesën me gëzimin. Më 15 korrik 2026, ora 11 në Qeresh të Planit. Ejani të kujtojmë, ejani të festojmë, ejani të jemi bashkë. Aktiviteti organizohet nga Bashkia Shkodër me mbështetjen e banorëve të zonës. Këngë e ritme të gëzueshme nga artistët e kësaj krahine. Pulti kujton dhe promovon Festa e Qereshit 2026. Historia na bashkon, Pulti na pret.